edhe për mua dhe për kryetarin e komunës Gjakovës, Adrian Gjini. Kjo është një parashi pra ardhja në fabriken Aulona. Kjo fabrik ka 30 vjetë të dit pune, është ndër të parat pra në Kosovë, është vazhdim i asaj që dikur o njoftë si elektromotori Gorenje në Gjakove, një Shqipustavije, beshan botë, në tregjet botës. Një kod gjatë kjo fabrik, pra ka mujtë me funizu edhe me i plotësu kërkesat e kekut, pas privatizimeve edhe pas marrës përgjësive në distribucion nga keci, këta jënë gjetë jashtë tregut, pjesërisht, por nuk jënë dorëzu, pra kanë depërtu në tregu në Gjerman, edhe fatmesisht janë 25 punëtorë, edhe janë pra krenar me produktin e vetë, me punën e mirë që e bojnë, unë shpresoj shumë që edhe keç, edhe operator tjerë në Kosovë, ti drejtohen pra Aulonës për produktet e veta, për një tradit, për një garancë në kualitet se ju e shini, nuk besoj që ka produkt ma kualitet se kjo që shohim ne, bëhet në pejdorës të ekspertve, pej mbikëqyrjes, se pronarve, cilë t'japin garancë. Ne si kompani jemi kompani prodhuse, cilë bëjmë prodhimin e transformatorve distributiv me vaj, dërsa tash jemi me një prodhim të re, për prodhimin e disa induktorve transformatorëve të ndryshëm për një prodhues gjerman. Për momentin jemi duke prodhuar ekskluzivisht vetëm për partnerin tonë gjerman dhe të gjitha materialet që vijnë nga Gjermania rieksportohen prapë te partnerin. Ndihemi të nderuar për vizitën e zotrit kryeministrit dhe kryetarit të komunës dhe shpresojmë që kjo vizitë do të jetë vetëm si piknisje për mbështetjen e cila do të na jepet. Shpresojmë në të ardhmen e afërt dhe të mbetin ato fjalë në realizim që ndërmarrësia dhe prodhimi të jetë ardhmëria e Kosovës. Është një porosi e jashtëzakonshme për bizneset në Gjakovë, cilat kanë filluar vetëm me vibru pak më shumë, kanë filluar me një veten pak më të sigurt me investu, e di që edhe kjo porosi e ju e ka me qenë një input jashtëzakonshëm për me i bo bizneset më një më të sigurta me investu.